Ditën e nesërme studentët në Prishtinë dalin në protest. Studentët e Universitetit të Prishtinës nesër do të protestojnë përpara zyrës së BE-s në Kosovë për shkak të mos liberalizimit të vizave. Nesër në orën 11, tu bohemi përpara Fakultetit Filozofik dhe vazhdojmë drejt zyrës së BE-s. Juftojmë të merrni pjesë në aksionin simbolik të organizuar nga ne studentët. Kam bërë të ditur ata. Studentët thonë se me anë të kësaj proteste kërkojnë llogaridhënie nga BE-ja.